Kurba e shifrave të qytetarëve pozitiv në vend surprizon për çdo ditë, teksa në javët e fundit kemi patur luhatje nga 1 i prekur në 24 orë në 15 apo 13 persona pozitiv, ndërsa kemi shkuar në 5 persona pozitiv këtë të njëjtë pas testimeve të 204 personave. Mjekja Mirela Cami raportoi të dhënat, ndërsa të shtruar janë 14 persona e 3 në terapi intensive. Përndarja gjeografike e rasteve është si vijon. 3 raste në Durrës, 1 në Tiranë dhe 1 në Kruaj. Kontakte të rasteve të mëparshme pozitiv. Gjendja në spitalin infektiv paraqitet e qëndrueshme prej ditësh, me 14 pacientë të shtruar dhe vetëm 3 prej tyre janë në terapi intensive. Janë 167 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Durrës dhe Kruaj. Mjeku Dimitër Kraja është rikthyer në punë, teksa është shëruar nga COVID-19 dhe ka qëndruar dhe 14 ditë pas shërimit në karantinë. Ai rrëfen se përse zgjodhi të rikthehej në detyrë, ndërsa është në pension pavarësisht rrezikut. Por pashë që edhe në Shqipëri erdhi kjo valë pandemisë së madhe të COVID-19-s, ndjeva që e kisha për detyrë të bashkohesha me stafin, është një arritje madhe e popullit shqiptar që deri tani nuk pati ngjarje të rënda. Mjeku Kraja veçon se kryefjala e ditëve për të gjithë qytetarët duhet të jetë respektimi i masave deri në shuarjen e plotë të kësaj pandemie. Deri më sot, në shpërndarjen gjeografike të rasteve, kryeson Tirana me 55, Durrësi me 47 raste, Kruaja me 31, Shkodra dhe Berati me 10 të prekur, Kamza 5, Fieri 2, ndërsa Elbasani, Mirdita dhe Korça me nga një rast.